Ja ku jemi sërish së bashku këtu në dita jonë në ekranin e A2 CNN tani për të takuar me doktor Fabian Cenko, ai është epidemiolog nga Universiteti Katolik Zoja e Këshillit Mirë këtu në kryeqytet. Në kryeqytet ndodhet dhe doktori me cilin lidhemi nga sa shoh nga apartamenti i tij sot mëngjes. Doktor, mirëmëngjesi dhe kënaqësi që ritakohemi. Mirëmëngjes, vërtet kënaqësi. Atëherë, doktor, duke parë kurbën e deri më tanishme, qoftë të prekurve, qoftë edhe të numrave të personave që kanë humbur jetën prej koronavirusit në Shqipëri, çfarë mund të themi? Si po menaxhohet situata deri më tani sipas jush? Unë besoj që realisht pyetja duhet ndahet në ato dy elementë që ju përcaktuat me të drejtë. Dhe numri i rasteve të reja që ne informohemi për ditë, por dhe numri i vdekjeve. Do thoja që ideja e numrit të vdekjeve tregon që situata në një farë mënyrë po menaxhohet mirë. Nëse tek rastet e reja ne gjithmonë kemi një lloj dyshimi për treguar se sa janë realisht rastet e reja, sa ato mund të ishin nëse mënyra dhe qasja e kërkimit tyre, e kërkimit kontakteve, padyshim në plotësim edhe të disa elementeve që lidhen me burimet njerëzore dhe me gjithçka tjetër, mund të jetë i ndryshëm, pavarët dhe nga mënyra se sa në mënyrë agresive ne i kërkojmë këto raste të reja që ekzistojnë. Vdekjet pra janë një numër që nuk lidhet me këtë variabël. Pra unë mendoj që situata në këto 3 javë absolutisht, pra bllokimi i shumë aktiviteteve është një shenjë pozitive e mënyrës se si shpërndarja mund të kishte qenë në një skenar tjetër. Pra, e qartë, doktor, këtë dua të ndalemi një moment këtu për të folur pak edhe për situatën, për numrin e testimeve. Kjo është diçka që na kuriozon të gjithë, sepse ju sapo e thatë, ky numër pra këto nuk korelojnë domosdoshmërisht me njëra tjetrën, sepse varet se sa testime ke bërë, pas apo ti krahasosh me ata që kanë humbur jetën. Po, a mendoni ju se po testojmë mjaftueshëm? A mendoni se duhet testuar më shumë dhe nëse do të testojë më shumë, si do ndihmonte kjo? E si do ndryshonte kjo qasjen? Atëherë, në raport me informacione të cilat dita ditës pasurohen dhe dita ditës bëhen më gjithëpërfshirëse dhe më të aplikueshme në çdo realitet kombëtar, le të themi që momenti i humbjes jetës nga infektimi i këtij virusi kërkon rreth 3 javë, pra do të mas 3 javësh. Ka do të thotë që dhe ne praktikisht kemi diçka më shumë se 3 javë, nëse s'jam i gabim, që shoqëria është bllokuar. Pra ka filluar distancimi social, janë mbyllur shkollat, janë mbyllur shumica e aktiviteteve të cilat afronin njerëzit me njëri tjetrin, duke krijuar dhe duke favorizuar komunikimin dhe transmetimin e smundjes. Kështu që praktikisht këto raste vdekjesh që ne kemi, që janë 16 deri nga raportimi i fundit, paka shumë i përgjigjen situatës që smundja ka qenë shpërndar pikërisht në momentin kur filloi dhe bllokimi i aktivitetit social në funksion të mbrojtjes së jetëve të njerëzve. Dhe kjo tregon në mënyrë deduktive, pra retrospektive, tregon që shpërndarja e smundjes në atë moment, përpos shumë hipotezave, që smundja mund të ketë qenë prej shumë kohësh etj, nuk ka qenë shumë e shtrirë, sepse vdekjet nuk lidhen shumë me masën e testimeve. Numrat e rasteve që ne kemi, 277 apo 2777, padyshim lidhet me këtë element. Por vdekjet nuk lidhen, kështu që unë besoj që dhe ecuria, sidomos e vdekjeve në 2 javët e ardhshme, do jetë shumë e rëndësishme. Po ja t'ju jap një rast për shembull, do ta krahasoni me Maltën, me që po i shikoja këto shifrat e Maltës. Në Maltë ka 288 raste të konfirmuara, 0 vdekje. Atëherë duhet parë kush janë grup moshat e së pari. Ka përshtypjen janë më të rinj se këtu tek ne. Kush janë grup moshat? Kjo s'do të thotë që po të jenë më të rinj duhet ketë 0. Për ne po shikojmë dita ditës që jo vetëm të prekja, por dhe rastet fatale me mosha relativisht më të reja po ndodhin. Kjo nuk besoj që duhet na shqetësoj. Padyshim duhet na bëjë të jemi të kujdesshëm dhe të jemi të ndërgjegjshëm për atë çka duhet bëjmë.
por jo që të friksohemi, të panikohemi, sepse mos harrojmë që atëherë kur të rinjt ishin pothuajse zero, rastet në gjithë botën ishin 100.000 apo 200.000 apo 300.000. Tani kemi kaluar 1 milion, kështu që numrat të rinjve që fillojnë paraqiten në këtë statistik nuk është duhet na trëmbi në raport me riskun që kanë të rinjt. Por padyshim, tek rasti majës për shembull, duhet shikojmë jo vetëm moshat e personave të infektuar, por duhet shikojmë edhe mënyrën se sa në çfarë momenti të infektimit ata janë diagnostikuar. Pra këtu tek ne pikërisht nga që testimet janë më të kufizuara, pra ka një algoritëm më konservator, ne shikojmë që gati gjysma apo 1/3 atyre të infektuarve janë në spital, çka tregon që kapet maja e piramidës. Pikërisht për këtë po synoj edhe unë me atë që po thosha se ndoshta ne testojmë shumë më pak, e kemi më shumë raste për shkak për këtë arsye kemi edhe më shumë vdekje sesa në Malë ku s'kan asnjë, sepse ndoshta ne nuk kemi testuar mjaftueshëm dhe nuk e dim realisht numrin e të infektuarve dhe kur e krahasojmë me numrin e atyre që dim me vdekjet na del përqindja tepër e lartë në këtë aspekt. Kjo është e vërtet. Ajo niveli i letalitetit apo ajo që quhet case fertility rate, që është pikërisht raporti të vdekurve me të sëmurët, ne kemi diku ke 5.7%, sepse kemi 16 raste mbi 277. Por le të mendojmë për një moment sikur të ishin 5 fishi, pra do ishte 2.5%. Çka është përqindja në nivel botror, apo të ishte 10 fishi rasteve të reja, do ishte 0.6%. Pra dua të them që duhet ndajmë këto dy elementet. Tek vdekjet duhet shikojmë realisht mënyrën se si po menaxhohet. Kurse tek rastet e reja duhet shikojmë ndoshta ecurinë e ardhshme e javëve të ardhshme të epidemisë. Megjithatë, doktor, pas 1 milion rasteve që tani më duket që janë konfirmuar në thuajse në gjithë botën, dhe çfarë mund të themi lidhur dhe me përqindjen e shfaqjes së simptomave dhe të faktorëve të riskut deri më tani? Ju si do t'i komentoni? Po padyshim që thuhet vazhdimisht dhe është e drejtë thuhet që është një virus i ri, është një pandemi virale e re, elementet dhe informacionet mblidhen për ditë dhe shpeshherë gjërat që thuhen azhurnohen, por ndonjëherë dhe konfirmohen. Unë do thoja çka ka që vijon të jetë në linjën e asaj që është thënë deri tani. Ka të bëjë me faktin që sëmundja ka më pak asimptomatik se ç'është menduar, pra kryesisht rastet asimptomatike janë rastet që më saktë duhet quhen presimptomatik, pra raste me simptomat lehta, raste me shenja të cilat mund të lidhen me shumë lloj virozash dhe nuk janë në vëmendjen e individit, ndërkohë që përqindja e rasteve kritike apo e rasteve të rënda pak a shumë vijon të jetë në atë nivel që doli nga 8.000 kampionit të parë në Kinë nga filluan dhe të projektoheshin. Padyshim që konfirmohet edhe prekja më shpesht e moshave të treta. Pra nëse risku relativ i gjithë popullatës është në nivelin 1-2%, 3%, kjo varet siç thamë edhe nga numri i testimeve dhe nga totali i rasteve të reja të diagnostikuara, por risku që ndodh tek moshat mbi 80 vjeç fillon të jetë konfirmohet në vende ndryshme që është gati 14%. Pra imagjino, është shumë i lartë, ndërkohë që tek patologjitë shoqëruese ky risk gjithsesi është i rritur. Tek patologjitë kardiovaskulare është 10% risku i vdekshmërisë së një të prekuri nga kjo virozë. Tek diabeti është 6-7% tek smundjet kronike të mushkrive. Qa janë gjërat e reja ose gjërat që nuk dieshin apo gjërat që po përfigurohen në mënyrë pak më ndryshme? Ke transmetimi po fillojnë të dalin informacione nga studimet që janë bërë dhe në Japoni, por dhe në Europë kanë filluar të bëhen simulime ambientale ku duket sikur virusi jeton një kohë më të gjatë në ajër. Kjo gjë lidhet dhe me rekomandimet e fundit që kanë bëjnë me përdorimin e maskave dhe në rrugë. Por le të themi një gjë që gjithkush që thotë, unë e kam thënë pse s'keni dëgjuar, më duket që është i përpjekje, le të themi që nuk reflekton atë që shkenca sugjeron. Pra ajo çka sugjerohet, ajo çka duhet jetë në thelbin e promocionit të sjelljes së popullatës, duhet bazohet mbi dhënat shkencore. Përndryshe pastaj do krijoheshin
le themi informacione jo të lidhur me njëra tjetrën dhe ndoshta jo të bazuara në evidenca. Kështu që praktikisht gjërat pasurohen dhe mbi këtë dhe ne fillojmë që të adoptojmë masat tona mbrojtëse. E vërtet. Doktor, deri tani sfida ka qenë për ta parandaluar këtë po themi përhapjet e epidemisë në popullat, duke i mbajtur njerëzit mbyllur. Pyetja është çfarë lind tani si nevojë në një fazë, po quaj të dytë, edhe pse është vështirë ti përcaktosh numra këtyre fazave, po ajo vala e parë, po themi, e mbylljes së shtëpisë tani 3 javë, 4 javë më vonë, sikur ka kaluar. Çfarë është hapi i radhës? A mund të shikojmë një kthim gradual në normalitet, si do të përfiturohej kjo? Po padyshim që sfidat janë të shumëfishta dhe ajo çka ju pyesni lidhet me pjesën dhe ekonomike të shoqërive, lidhet dhe me pjesën sociale, lidhet dhe me shumë elementë tjerë. Por unë nuk besoj që ne jemi gati që të dalim nga kjo fazë ende. Pra është e vërtet që 3 javë kanë kaluar, po ndoshta duhet kalohet edhe ca javë tjera të mira. Por gjithsesi është e drejtë që le themi ajo çka po mundohet kërkohet që të njihet më mirë kjo sëmundje ka të bëjë me 2 objektiva. Pra nga njëra anë si shoqëria mund të kalojë tani në një fazë të kontrollit të sëmundjes të ndryshme, duke lejuar një aktivitet dhe një dalje nga ky lloj bllokimi dhe mbyllje kaq hermetike, çka absolutisht jemi të sigurt që gjithçka që është bërë në këtë mas është në favorin e gjithçkaje që ne po jetojmë, kështu që nuk ka si dyshim në këtë gjë. Por sfida tjetër është këto elemente të ndryshimit të mobilitetit njerëzve, të fillimit të ca aktiviteteve të tjerë, si duhet të rregullohen në mënyrë që të mos rrezikojnë ata që janë dhe pjesa më ndjeshme, më vulnerable popullatës. Kështu që sfida pikërisht lidhet me këtë element. Unë nuk mendoj që asnjë vend ende nuk është i gatshëm për të dalë nga kjo fazë. Së fundmi kemi dëgjuar, besoj që në Kinë rajonet caktuar po fillojnë të rimbyllen, sepse mbyllja e parë hermetike, e cila kufizoi dhe ndërpreu sëmundjen nga njëra anë, sapo ti fillon dhe del nga ajo lloj karantine, për njerë shfaqen raste të reja. Mos harrojmë që popullata botërore vijon të jetë jo imune karshi kësaj sëmundje. Por gjithsesi një nga gjërat që po fillohet të kërkohet është të studiohet kush është imuniteti që sëmundja lë. Dhe si ky imunitet që sëmundja lë në individ ku sëmundja kalon në faza të ndryshme, pra presimptomatike, me simptomat lehta apo dhe me të rënda, në raport me moshën, që individi ka e tjerë, pra si ky imunitet dhe sa i gjatë në kohë është. Për shembull në Gjermani po startohet me një studim shumë të madh në numër, që lidhet me seroprevalencën e sëmundjes. Pra po kërkohet jo vetëm kuptohet nëse antitrupat që lidhen me këtë sëmundje krijohen në organizmin e njeriu dhe sa të forta janë, por çka është më e rëndësishmja, sa kohë persistojnë në organizëm duke mbrojtur individin karshi ekspozimeve të mëvonshme. Dhe këtu jemi në hapat e parë, siç ishim në hapat e parë në raport me transmetimin para një muaji. Pra mendohet që imuniteti mund të fillojë nga një minimum, unë do thoja pesimist 3-4 muajsh, ku kjo lidhet dhe me koronaviruset që shkaktojnë atë që quhet ftoja e zakonshme, që mund shkojë deri 1 vjet, mund shkojë deri 2-3 vjet, 5 vjet, kështu që dhe ky element është një element i cili do duhet të studiohet dhe të njihet në mënyrë të mirë përpara se sa të sugjerohen këto faza të reja. Doktor Cenko, dua të të falenderoj shumë për kohën sot në mëngjes. Është gjithë koha që kishim dispozicion, por ja vleti, kështu që ju urojmë mirë edhe rishihemi. Faleminderit shumë. Unë jam Aurora Minga. Dhe unë jam Blendi Salej. Për të parë të gjitha videot e emisionit ton, klikoni subscribe. Regjistroni.